Besoj se të gjithë e pamë se ça ndodhi. Një pjesë e mirë shqiptarëve të Shqipërisë dhe Kosovës po ashtu ndihen në shok. Unë gjithashtu shpreh mbështetjen time për familjarët e Gjestit. Asnjë lloj prindi nuk do të shikoj fëmijën, nuk duhet ta shikoj kurrsesi fëmijën në atë lloj gjendje, po s'di ça të them o Jos djali, për Zotin. Ky ishte shejtani ma shejtan që të ka hy najherë vlla gjithë ta mujtë Big Brother sinqerisht. Jam shoku po mbi të gjitha jam shoku dhe me reagimin e Rozanës vlla me mos reagimin e Rozanës që pa atë lloj skene dhe neti aty si statujë mos ne tha o prit do të reagojmë tha o jo s'qetësohu. S'di ça të them për Zotin. Jam pa llaf.